Ishte ora 19:45, kur 24 marsin e përpara dy dekadave, avionat e NATO-s lëshuan raketat e para kundër pozicioneve strategjike të ushtrisë ish Jugoslavis, siç quheshin dy republikat e mbetura të ish Federatës Jugoslave, Serbia dhe Malezi. Urdhrin për fillimin e fushatës e kishte dhënë presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton. Shefi i shtëpisë së bardhë përshkroi këtë si mundësinë vetme për të dhënë fund tmerrave në Kosovë. So that the Serbian leaders understand the imperative of reversing. Ne dhe Alianca e NATO-s bëm të gjitha përpjekjet për arritjen e një zgjidhje paqësore të konfliktit në Kosovë, por presidenti Milošević, i cili në të kaluarën e afërt shkaktoi luftra të tmerrshme në Kroacinë e Bosnjë, zgjodhi agresionin në vend të paqes. Këto ishin të parat bombardime të kësaj natyre në historinë e Aleancës Veri Atlantike. Shqiptarët e Kosovës kishin që në 1989-ën që ishin shënjestra të përndjekjeve, pasi Slobodan Miloševiči vendosi që Kosovës të hiqej autonomia, e cila ndonë se nuk i jepte të drejta tërsisht të barabarta me qytetarët e republikave të tjera, sillte për çdo rast ditë të mira për stabilitetin social. Fushata erore kundër forcave serbe zgjati 78 ditë dhe përfundoi në 9 qershor, kur arrit marrëveshja e Kumanovës e cila shënoi kapitullimin e Kasapit të Ballkanit. Kosova kaloi në fillim në administrimin e OKB-s dhe në vitin 2008 shpalli pavarësinë. Më shumë se 100 vende e njohën shtetin e ri shqiptar, ndërsa të tjerë përfshirë Rusinë, Kinën dhe 5 anëtare të BE-s nuk e kanë bërë akoma një gjë të tillë. Në vitin 2000 Miloševićin e rrëzoi vet populli i tij dhe qeveria e re serbe ja dorëzoi gjykatës së Hagës për krime lufte, ku ai do të vdiste 6 vjet më vonë, përpara se procesi i tij gjyqësor të merrte fund.